Reagimi par pas aktakuzës në Haga Shim Thaçi në tradhtonora. Presidenti Kosovës Shim Thaçi mbajti një deklarat për shtyp para gjithë qytetarve për të adresuar për herë të par akuzat e ngritura ndaj ti për krime lufte. Fjalimi lajmëruar për të dielën u shtyp për të mbajtur një ditë më pas, edhe pse arsyeja nuk u shpjegua kur. Dhe teksa më në fund dha lajmin shumë pritur, i cili filloi të transmetohej me për pikëmërinë orën 20, u vure një detaj i sikletshëm. Ndryshe nga që pretendonte, Thaçi nuk ishte live dhe këtë gjë e konfirmoi ora e tij. Siç duket edhe nga fotot, kreu i shtetit ka nisur të xhirojë në orën 15:50 dhe ka vazhduar deri në orën 16:45, pra gati një orë xhirime, ndërkohë që për qytetarët u shfaq vetëm 18 minuta.